I lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje. Këtë e kërkon OSBE-ja dhe Ndërpritet seanca, siguri shërbimi sigurimit të tërhiqet. Minuta Takimet dhe komunikimi i imi si kryeministër në detyrë dhe kryetari i subjektit fitues Lëvizja Vetëvendosje me kryetarët e partive të tjera parlamentare kanë vazhduar. Marrëveshje politike nuk kemi ende. Prandaj që të evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. Takimet dhe komunikimi i imi si kryeministër në detyrë dhe kryetari i subjektit fitues Lëvizja Vetëvendosje me kryetarët e partive të tjera parlamentare kanë vazhduar. Marrëveshje politike nuk kemi ende. Prandaj që të evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. Të nderuara deputete, të nderuar deputetë, i lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje. Këtë e kërkon OSBE-ja dhe Ndërpritet seanca, siguri shërbimi.